Elhamdulillahi Rabbil Alamin Wa salatu wa salamu ala Rasulillah Falendrimi për çdo mirësi i përket vetëm Allahut të Madhëruar. Vetëm Allahun falenderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë kërkojmë paqja e Allahut dhe bekimet e Tij qofshin i profetin ton Muhammedin alayhis salam. Forma namazit për fillestarët adhurimi Allahu të lartësuar me punët më të dashët e ka i, si që është namazi, është për falenderimit të Allahu të madhuruar. Allahu i lartësuar thotë, kujdesoni për namazet, dhe namazin e mesëm i kindin, dhe faleni namazet me dëvoshmëri dhe, dhe bindje për Allahu. Por, a e kemi mësuar se si të falim namazin, Para falës e namazit, pa tjetër duhet të përgatitemi për disa gjëra. Së pari, të marim abdes, të veshim robe të pastër, të qëndrojmë në një vënd të pastër dhe të drejtojmë nga kibla. Më pas, të ndosë për qëllim të falëm, ngrejduar dhejnë lartësi në veshëve dhe themë Allahu Ekbaru, Allahu është më i madhit. Pas taj vendos dorën e tjathë mbi dorën e majtë mbi kraharor dhe lezoj surën fatiha dhe pas taj lezoj pjesë prej kuranit prej asaj që di. Më pas bje në ruku, duke thënë gjetë rënjës në ruku, Allahu Akbar, Allahu e shmë i madhi, dhe thëmë në ruku, Subhana Rabbi El Adhim, i lartësuar është Allahu, pato meta, Zoti madhështor. Tre herë. Pas ta ngrihem nga rukuja, lotusisht në këmë, duke thënë gjatë gritjes, se mi Allahu li men hamide, Rabbena wa leke Allahu i përgjigjet lutjes të ati i cili e falenderon, o zotë i unë, ty të ta kanë falenderimi. Më pas, bje në seshde, duke thënë gjatë rënjes, Allahu Akbar, Allahu është më i madhi. Dhe them në sejde, Subhana Rabbi El A'la tre herë, ilartë, i lartësuar, dhe patë me ta është zoti im i lartësuar. Më pasë ngrijem nga sejdja, në gjëndet të ullur, duke thënë gjatë gritjes, Allahu Akbar, Allahu është më i madhi dhe them kur jam ullur midis disë dy rabbi këfirli, warhamni, waafini, warëzukni. O Zot, më fal mua. O Zot, më më shiro. O Allah, më largo shdo të keqe. O Zot, më furnizo. Më pas, bje në seshde duke thënë, gjatë rënjët në seshde, Allahu Akbar, Allahu është mëj madhi dhe them kur jam në sejshte, në herën e dytë, gjithashtu subhana rabbi el a'la tre herë. Pas taj qohëm, por katin e dytë dhe dhe proj si shve në rekatin e parë, por pas sejshte së se dytë, në rekatin e dytë ulem dhe them të shëhutin dhe në fundë, nëse namazi është me dy rekate si namazi farës i sabahut. Më pasë, prej kokën djathtas dhe jap selam assalamu alaikum wa rahmatullah pa që Allahut qoftë mbi ty dhe mëshira pas ta kthej kokën në të majtën dhe jap selam për herë të dytë nëse namazi është me tre rekat si akshami atëherë qohëm pas të shahudit të par për në rekatin e tretë lezoj në rekatin e tretë vetëm surën fatiha pas ta bje në ruku dhe në sejde dhe më pas ulem dhe bëj të shëhutin e fundit. Dhe nëse namazi është me 4 rekat, nuk ulem, por qohën për në rekatin e 4 dhe dhe proj, si në rekatin e 3 dhe në fund ulem, bëj të shëhutin e fundit dhe më, dhe më pas jap selam në kraun e djath, selamu alejkum o rahmetullah dhe në kraun e majt, selamu alejkum o rahmetullah në këtë formë të më falu namazin siç e ka urdhëruar Allahu i Madhëruar në formën e saktë.